Një nxënës i vitit të parë të shkollës së mesme profesionale Beqir Çela në Shkozet është ekzekutuar me armë para ditën e sotme, brenda ambienteve të praktikës mësimore, ku me bashkëmoshatarët e tij po ndiqte orën e mësimit. Sipas policisë, viktima është 15 vjeçari Adriatik Tota, nxënës në vitin e parë dega mekanik, ndërsa autori është Ermir Varaku, i cili është shpallur në kërkim. Duke ju referuar informacioneve policore, autori vrasjes ka shtënë me Kalashnikov brenda në klasë, duke lënë të vdekur në vend bashkëmoshatarin e tij. Menjëherë më pas autori është larguar nga vendi i krimit, ndërsa ngjarja e rënd ka krijuar panik tek nxënësit. Dyshohet se shkak për krimin është bërë një grindje disa ditëve më parë mes 15 vjeçarit Tota dhe bashkëmoshatarit të tij, ndërkohë që policia e cila ndodhet në vend ngjarje ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të vrasjes. Në ambientet e shkollës kanë bërritur dy ministra i brendshmit Sajmir Tahiri dhe ministri i arsimit Lindita Nikolla, si dhe deputet e opozitës të Komisionit të Ligjeve. Në fjalën e tij, ministri i brendshëm Sajmir Tahiri theksoi se ngjarja ka tronditur sigurinë në shkolla. Ai ka shtuar se ka një plan masash të posaçme dhe garanton prindrit për ruajtjen e sigurisë nëpër institucionet arsimore. Është e nevojshme që të garantoj nëpërmjet jush të gjithë prindrit se policia e shtetit është në krye të detyrës për të siguruar jetën e çdo fëmije në shkolla. Dhe gjithashtu është një ngjarje që mbase duhet na bëj të gjithëve të ulemi një sekondë dhe të reflektojmë lidhur me sigurinë në institucionet arsimore. Jemi në fazat që po marrim hapat e duhur lidhur me masat radikale që duhet marrim për të garantuar siguri absolute për fëmijët në shkolla. Ndërsa ministri i arsimit Lindita Nikolla ka deklaruar se do të bëhet gjithçka që ngjarje të tilla të mos ndodhin më. Është tronditje e thellë që padyshim kërkon angazhime të posaçme. Situata që ne gjetëm sigurisht ishte e vështirë, por jemi të gjithë bashkë, së bashku me ministrin e Brendshëm. Jemi të qartë në gjitha programet tona ndërhyrjes që pa dyshim kërkojnë kohën e tyre. Por ky rast tregon edhe njëherë se sa e rëndësishme është që në frontin e edukimit ne të krijojmë atë partneritetin e ri shumë domosdoshëm, mësues prindër dhe nxënës. Si ministre e arsimit garantoi gjithë opinionin, prindrit posaçërisht, që ne jo vetëm kemi të qarta planet e ndërhyrjes, që kërkojnë kohën e dur, por ritmet tona do të jenë tilla që kjo kohë e dur e sigurisë në shkolla të jetë sa më e shpejtë. Ndërkohë deputetët e Partisë Demokratike Eduard Halimi dhe Albana Vokshi, që u larguan nga Komisioni i Ligjeve për të ndjekur nga afër ngjarjen në Shkozet, u shprehën të indignuar nga ky krim i rënd. Është një ngjarje e rënd që padyshim tregon se si policia nuk po merret me sigurinë publike, nuk po merret me sigurinë e qytetarëve, me sigurinë e fëmijëve, një polici e cila në fakt e denoncuar disa herë nga Partia Demokratike, po shkon drejt militantizmit dhe jo drejt profesionalizmit. Ndaj dhe i kërkojmë policisë, strukturave të policisë këtu në Durrës, por dhe organeve të hetimit, të bëjnë një hetim të plotë gjithashtu në ngjarjes, të nxjerrin më njëherë para ligjit përgjegjësit dhe sigurisht të shkunden, duke mos u bindur urdhrave politik, të shefave politik që janë vendosur. Unë dua të shpreh edhe shqetësimin që disa prej familjarëve sapo e shprehën, që çdo ditë më shumë qytetarët shqiptar po ndjehen më të pasigurt. Familjarët po ndjehen më të pasigurt, fëmijët janë më të pasigurt dhe unë nuk dua të flas si deputete, dua të flas si nën. Unë personalisht jam shumë e tronditur si nën. Nuk është as pak normale, ngjarja duhet të hetohet në thellësi. Dhe unë i kërkoj të gjithë strukturave të policisë, i kërkoj ministrit brendshëm dhe kryeministrit që të marrin masa urgjente, që në të gjitha shkollat, në të gjitha kopshtet, në të gjitha institucionet të merren masa që kjo ngjarje të mos përsëritet më. Ndërkohë familjarë të 15 vjeçarit Tota kanë kërkuar forcimin në masave të sigurisë në shkolla që raste të tilla të mos përsëriten më. Por para të vendi policë këtë në shkollë, si policë tjetër atë gjithmonë, për çfarë vjen policë, çu kujt çon policën mbrapa? Ke shumë drejt. Gjithë kemi fëmijë në shkollë, ne rrim me stres se çan noth.